Prokuroria Publike e Maqedonisë edhe sot ka vazhduar me mbledhjen e materialeve të avion, mbetjeve të avionit rrezuar nga lokaliteti Kozhle i komunës së Petrovecit. Hetimet i ka filluar edhe prokuroria në Treviso të Italisë. Përveç hetimeve nga Prokuroria Publike në Maqedoni, edhe Prokuroria e Trevizos në Itali ka hapur rastin e fatkeqësisë ajrore që ndodhi të martën në afërsi të fshatit Kozhle të rajonit të Shkupit, ku jetën e humbën 6 shtetas italian. Nga avioklubi në Trevizo, që në pronësi të tij ishte avion i vogël, kanë theksuar për mediat lokale italiane se vështirë do të ishte të rikonstruohet se çfarë ka ndodhur. Gjon Tesari, instruktori i këtij klubi, ka thënë se ky lloj avionesh nuk është i pajisur me kuti të zeza dhe shpesh ka më shumë se një shkak për fatkeqësi. Nga Prokuroria Publike në Shkup theksuan se për shkak të vëllimit të materialit dhe nevojave të hetimeve, edhe sot ka vazhduar tërheqja e materialeve dhe provave të tjera nga vendi i ngjarjes. Në përgjigje në prokurorisë gjithashtu nënvizohet se kanë përfunduar me xhirimet me dron në vendin e fatkeqësisë. Institucioni mjekësisë ligjore në përgjigjen për TV21 theksuan se gjatë ditës do të përfundoj obduksioni dhe se për detaje tjera duhet të jap hollësi prokuroria për shkak të hetimeve. Edhe ambasada e Republikës së Kosovës në Shkup është deklaruar për TV21 lidhur me rastin, pasi që njëri nga viktimat e fatkeqësisë, Visar Begaj, është edhe shtetas i Kosovës dhe se familjarët e tij kanë kërkuar që varrimi të bëhet në Malishev. Ambasada në koordinim të plot me babain e viktimës, si dhe familjarë të tjerë ka kërkuar që i ndjeri Visar Begaj, me dëshirë edhe të familjes do të dërgohet për varrim në Kosovë. Këtë e kemi kërkuar edhe në mënyrë zyrtare nga organet kompetente në Maqedoni. Po ashtu me sugjerimin ton, familjarët janë drejtuar edhe për në ambasadën e Italisë, ku jo është konfirmuar edhe atyre se dëshira e familjes është që Visarit të varroset në vendlindje. Në vazhdimësi të konfirmimit të viktimave si dhe identifikimit të tyre, babai ka dhënë mostrën e nevojshme të gjakut që të vazhdohet me procedura tjera të nevojshme. Zyrtari ambasadës së Kosovës në Shkup gjithashtu ka theksuar se janë në kontakt të vazhdueshëm me institucionet e Maqedonisë dhe familjarët, ashtu që i ndjeri sa më shpejt të përcillet për varrim në banjë të Malishevës. Ambasada e Kosovës me përfaqësues të saj në cilësinë e vazhguesit është përfshirë në hetimin e kësaj fatkeqësie. Në fatkeqësinë së martës humbën jetën 6 udhëtarë që po udhëtonin me avionin privat që kishte fluturuar nga Trevizo i Italisë drejt Prishtinës, i cili u rrezua rreth orës 17:40 gjatë tentimit për të ateruar në aeroportin e Shkupit.